Përshëndetje, miqtë të Radio Emanuelit, sot ndaj me ju mesazhin Jezusi, një mik i përulur. Çfarë ishte Jezusi? Jezusi ishte krijuesi i gjithësisë. Jezusi është Perëndi. Jezusi ishte pranë Perëndis, Ati dhe Ti gjithashtu. Jezusi la banesën e Ti qellore dhe erdhi e përuli vetveten për të qenë së bashku me njerëzit. Fjalët e Perëndis e tregojnë shumë qartë këtë. Tek Filipianët kapitulli 2, vargjet 5-8. Kini në veten tuaj po atë mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbahej fort për të qenë barabar me Perëndin, por e zbrazi veten e tij, duke marrë trajt shërbëtori e u bë i ngjashëm me njerëzit, dhe duke u gjetur nga pamja e jashtme por si njeri, e përuli veten, duke u bërë i bindur deri në vdekje, edhe deri në vdekje të kryqit. Amen. Jezusi ishte një mik i afërt me mëkatarët. Ai e nështroi vetveten e tij duke u përulur për të respektuar të gjithë njerëzit të cilët kishin nevoja fizike. Njerëz të smur, njerëz me probleme shpirtërore, njerëz të demonizuar, ju qëndroi pranë ta grambezve, prostitutave, ul me ta. I çliroi ata nga mëkatet kur ata besuan tek ai, hita atyre ndryshoi duke besuar tek shpëtimtari, tek Jezu Krishti. Zoti la banesën e tij për të erdhur dhe për të banuar në tokë, për të qëndruar me gjithë secilin prej nesh, për të ndarë jetën e tij, për të ndarë dashurinë e tij me gjithë secilin prej nesh. Ai i tregoi vetveten duke shkuar edhe në kryq pikërisht për mëkatet tona, për ty dhe për mua. Kjo ishte përulësia e tij. Ai i deshi të gjithë njerëzit, deshi të gjithë rasat e njerëzve, të gjithë llojet e njerëzve. Ai nuk erdhi vetëm për popullin e zgjedhur të Izraelit. Ai erdhi me një mandat saktuar, në mënyrë që përmes tij të bekoheshin të gjithë kombet. Bekimi i Abrahamit, që ishte profetizuar tek Zanafilla kapitulli 12 vargjet 1-3, erdhi përmes Jezu Krishtit. Jezu Krishti është bekimi i Abrahamit që u përçohet kombeve. Nëse dikush beson tek ai, të gjithë shpëtohen. Dhe kur themi kombet, kemi parasysh të gjithë grupet etnike të njerëzve. Pra dashuria e tij është mjaft e gjerë, dhe përulësia e tij e një mbreti që la parajsën, la qellin, dhe erdhi dhe përuli vetveten, u bë shërbëtor me të gjithë njerëzit, tregohet mjaft qartë në dashurinë që ai pati për të gjithë kombet. Ai jemi ne njësoj si Jezusi. Ai përulin vetveten njësoj si ai. Për para vdekjes, ai mblodhi dishepujt e tij, u la u këmbët dhe u dha një mësim shumë të qartë. U dha mësimin që gjithë secili prej tyre duhet i nështrojë njëri tjetrit, ashtu si u përul edhe ai. Ai na dha një mësim shumë të qartë të gjithëve ne, kishës së tij, por të gjithë njerëzimit mbar, sepse shumë e rëndësishme që karakteri i tij dhe përulësia e tij të na karakterizojnë edhe ne të gjithëve. Jemi ne të përulur, a jemi ne gati për të pranuar çdo lloj njeriu, çfarë lloj qoftë ai, duke e përulur vetveten, duke respektuar të gjithë grupet e njerëzve, pavarësisht racës, ngjyrës, personalitetit, gjinis, kombësis, për të shpallur fjarën e Perëndis, për të shpallur dashurin që Jezus i tregoj për këtë njerëzim, në mënyrë që vërtet ne tregojmë atë karakter që Jezus i shfaqi në njerëzim. Prurësia është e kundërta e krenaris, dhe krenaria është pikërisht pjesë e karakterit satanit. Satani që ishte një angjëll pra Perëndis dhe rebeloi kundër Perëndis duke u bërë krenar, duke mburur vetveten. Nëse ne jemi të kundërt me përulësin, pra në qovë se ne karakterizohemi nga krenaria, ne jemi kundër fjales Perëndis edhe nuk mund të ngjasojmë Jezu Krishtit. Por nëse ne zgjedhim të ngjasojmë Jezu Krishtit me përulësin e ti, me nështrimin e ti që pati ndaj atit, ndaj vullnetit e ti, por gjithashtu edhe ndaj të gjithë njerëzimit, duke erdhur dhe duke bërë vetveten shërbëtor për ta, atëherë kjo është vlera që ne duhet kemi në etikën tonë si të krishterë, sepse kjo vlerë është shumë e çmueshme për sytë e Perëndis. Ne i ngjasojmë kështu Jezu Krishtit, i cili erdhi e dha veten e tij për të gjithë njerëzimin, tregoi karakterin e tij prej shërbëtori të përulur, për të shkuar në kryq dhe për të dhënë trupin e tij për ty dhe për mua.
Le t'ingjasojmë atë.